se kam me ty me Jonida Liçkolli, Lej Kraja, Elios Shulje. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albania Radio. Irini, se ndërkohë besoj... duat të ndalem te Covidi. Mhm. E vështirë ka qenë. Do të bëjmë vend që ka qenë gjithkohës në lëvizje, në informime sipër, patjetër që nuk mund të mohojmë dhe të ndodhi fatkeqësia familjare atëherë, por çfarë mban mend si motiv mbase për gjeneratat e reja lidhur me episodin e Covidit? Covidi është një tjetër histori e dhimbshme me dramat e veta, me dramat nuk di domethënë ta përshkruaj, sepse ishte edhe shumë e panjohur. Ndonëse në rastet e tjera ti kishe informacion dhe ishte kujdesshme çdo të transmetoje, në Covid ishte e panjohur situata për gjithë, ishte për vetë mjekët, ishte për pushtetarët, për çdo iniciativë që ndërmerej. Ne sot ende na kujtohet të dalja e makinave, artilerisë së rënd në rrugë që ishte edhe ende sot. Kemi dilema tona nëse duhej apo nuk duhej gjithë gjëja që nuk duhej që u bë. Ti mundohesh thjesht një gazetare profesioniste me një të panjohur që ndoshta edhe ne kemi bërë gabime në atë kohë. Jam munduar që të marr gjithmonë mjekët, të kem ata referencë për të transmetuar qoftë edhe mënyrën se si do të ruheshim. Nuk e di, e mbani mend kur u tha një herë vendosni maskat kirurgjikale, pastaj u than jo, ato janë kocë, ato nuk mbrojnë. Ato nuk bëjnë gjë. Ndërkohë ne ose ruani distancën, domethënë ishin informacione që vinin, updateoheshin, ai që ndodhte gabim një ditë më parë për gënjeshtrohej të nesërmen, dhe ishte një kaos i vërtetë. Ishte pjesë, po, ishte pjesë e këtij informacioni kaotik që ti transmetohesh, nuk e shmangje dot, sepse ishte në të gjithë botën. Pa kaluar më pas kur unë u futa edhe në spitalin Covid, ku ishin, kjo ishte para sa unë ndodhte fatkeqësia dhe të humbja dy prindrit e mi, kur ti shikoje njerëz që ishin në oksigjen dhe të sy të venitur që i mbaj mend sot e kësaj dite, kam rastisur dhe një të huaj që ishte në vendin tonë dhe i gjeni infektiv dhe i na shifte në si shpres. Atë ditë kam dalë sa e tronditur, duhet i jepja dhe kuraj o vetës, o bobo mos u infektova, ndërkohë pas disa ditësh më infektohet mamaja ime, që nuk di, do me dhe vazhdoj dhe pyes edhe pse është e kotë, pyes e ku, e infektova unë, u infektua diku tjetër, dhe kështu me radhë, infektohet i matë që e kisha të smur, infektohet i më shosh, sepse unë shkoja, unë e vendosa që do t'i shërbej, sepse i kisha, ishim vetëm. Unë kisha dy prindrit në Tiranë që kishin ardhur të më ndihmonin për të rritur dy binjakët e mi në fakt. Dhe nuk i kisha vëllezrit këtu dhe në momentin që marr vesh që ime më infektohet me Covid, do të shërbej unë patjetër. Le të infektohem, nuk ka problem. Dhe isha unë që duhet falni. Mos kërkon diës, Alma, shumë njerëzore. Në fakt, doja të isha e sigur që ato mjekime, që protokolle që ne kishim edhe pse ishin kaotike dhe vetë mjekimet, pak të doja jepja unë me dorën time, që mos të isha pishman e morën se morën mjekimin sot. Edhe pse ime mo ishte në gjendje jo të agravuar, kujdesisha dhe shkoja unë, që ajo të merrte mjekimin dhe eci mirë. Deri në ditën e 9 ka ecur mirë, nuk e mendon të askush, me ato problematikat që kishe temperatura që i binte e kujtoj si sot. Dhe doja që të ruaja babaj në fakt, sepse kisha edhe me diagnozat të tjera dhe kisha shumë frikë që babi nëse do më prekej, do më merrte dhe isha disi e përgatitur. Ndërsa ime më nuk ishte asë një diagnoz, ishte dhe shëndechme. Pasaj me infektohet i më shosh, më ngelet në shtëpi, më shoh që unë duhet isha, edhe pse isha vetë infektuar, e ndjeja që isha e lodhur, më kishte kputur sëmundja, por nuk isha rrugë tjetër, duhet isha shumë e fortë, duhet të ushqeja edhe dy binjakët që i kisha në shtëpi, domethënë ishim të gjithë sëmur, kisha fëmit, vrapoja sa te prindrit sakte me atë optimizmin për ta kaluar. Në fakt nuk e patëm atë fat, agravohen, mjekët më thonë që çoj në infektiv 2-3 ditë, sepse nuk janë atë gjendje, do ta kalojnë dhe do i kthesh. I çova për t'i kthyer në infektiv, por nuk i ktheva dot më pas. Mbaj mend vetëm kur i kanë transferuar, që i thash, mami, vetëm do ju bëjnë skaner 2-3 ditë, aty i vendosen oksigjen, edhe pse nuk kishte nevojë për shumë litra,
flisja çdo natë në telefon. Ditën kur do ta nxjerrja nga spitali të premten, më thot Najada Çomor, që e falenderoj sepse kujdesi ka qenë maksimal. Mos ta nxjerr edhe sot, të lutem, më lër edhe një ditë. Të shtunën në mëngjes pastaj. Më shfaqur në ëndër rrimë më që nuk do ta harroj kurr, nuk dua të jem nuk dua të kaloj në këto. Më shfaqur në ëndër rrimë më të shtunën në mëngjes, si një hije e bardhë në derën e ashensorit, jam zgjuar, mora në telefon dhe më thanë, mami, nuk është mirë, kam vrapuar, kam marrë dy fëmijët e mi, kam shkuar në infektiv, në oborrin infektivit me të dy binjakët, se ishte dita shtunë, lutëni për nonën. Dhe pastaj i kam marrë, kam shkuar te kodrat e liçenit, rria në kontakt me Najadën, se nuk thesha dot as në shtëpi. Dhe më thava, Alma, bëhu gati, sepse nuk është mirë. E intubuan sa për humbi jetën, ime më e kisha pak edhe si sfidë, ndërkohë që unë i bëja thirrje të gjithëve, ruhuni, bëni kujdes, ndërkohë arrita unë të kujdesesha për prindrit e mi. Kështu ishte, e them, pas 5 ditësh, pastaj humbi jetën edhe babi. Megjithatë, jeta vazhdon dhe mundova të gjej forcën te binjakët e mi, nuk e lasha as pak. Ditët e para nuk shkoja dot në infektiv, të them të drejtën. Ishte e vështirë edhe pse doja ta. Ta kapërceja, nuk arrija dot. Megjithatë, me forcë sa shkoja te infektivi, doja për ta mposhtur atë, për ta mposhtur atë, atë ndjesinë që mund të kishte lënë ai institucion. Kështu që ka kaluar 3 vite. Un mendoj dhe jam e bindur që ata të dy e donin shumë njëri tjetrin, edhe nuk mund të rrinin dot të tar. Un mendohen ta ngushlloj vetëm, në fakt kanë qenë, janë lidhur me shumë dashuri, dhe kur njerëzit më thonin se unë se dija këtë, e kanë dashur shumë njëri tjetrin, mendoja të ngushlloja vetëm në fakt me këtë, por gjithsesi. Ndërkohë, vetëm sa për të ndruar në shik ndjesinë edhe për gjeneratat e rinj. Po tani pjesa okay. Jetës është, prandaj dua ta bëj si pyetje se ky profesion nuk pyet. Dhe mesazhi i bukur i Albës është pikërisht ai që duhet të gjejmë forcën tek gjërat që na motivojnë për të vazhduar përpara dhe të jetojmë me kujtimet më të bukura që na lënë njerëzit që nuk kemi. Sa për të ndruar pak ndjesinë. Sot si duket gjenerata e Real Madrid? Të duket pak, në thonjë, zapërtace, sikur s'ka motiv. Jo, sikur s'ka motiv. Tek gjenerata e re shikojnë, domethënë duan të arrijnë sa më lart, por jo duke fokusuar te puna. Pra kanë ambicie për të qenë dikush, por jo duke nisur siç e kemi pasur ne kemi nisur shkallë duke punuar fort. Ne nuk i duam shkallë. Duke punuar fort, ta duan të jenë të gjithë drejtora motor. Këta duan të gjithë drejtora, këta duan do jem si filania dhe dua rrogën e filanes, ndërkohë që ti ke punuar, nuk kanë pikën e eksperiencës. Nuk kanë pikën e eksperiencës. Nuk e kanë probleme edhe kur gabojnë. Ndërkohë të ne të ndodhte që të merrte dikush dhe thoshte që kjo nuk është ashtu si kundër e the ti dhe e shqiptove gabim, ne vuanim ose bëre një lapsus kur ti që tek e fundit lapsus edhe pranohen. Jo, këto nuk e kanë problem. Këto i kanë objektivat shumë të qarta. Unë dua të jem si ti, dua rrogën tënde sot, jo nesër. Dje më sakt. Pa nisur punën. Jemi nga fundi, Junida. E, u emocionuam shumë sot, Alma, edhe ka një arsye pse ti je me ne sot në studio, sepse ne çdo të njëjtë, siç ta thash edhe në fillim, duam t'i japim mesazhe shumë të bukura për goca që ja dalin, që punojnë, që përpiqen. Edhe çfarë do t'i thojë një vajzë të re, e cila në këtë moment është në dilemë për të zgjedhur nëse ja vlen gazetaria, a duhet ta nisi nga terreni, edhe a është e sigurt ajo në këtë profesion? Jonida, gazetaria pa terreni nuk është gazetari. Mendoj unë. Qofsha e gabuar, por edhe shumë kolegë të mi, terreni është ushqimi i gazetarisë. Nëse nuk e prek me dorë ngjarje, nëse ti nuk je aty, nëse nuk je të gjithë analist pastaj. Edhe pse shumë kolegë të mi, unë nuk dua të flas keq për kolegët, po vërej shumë kolegë sot po marrin rolin e analistit, e kanë ngatëruar pak gazetarinë në raportimin, po. Të jesh raporter nga terreni dhe të jesh analist nuk është e njëjta gjë në fakt. Por mesazhi për ata që duan të futen gazetarisë është nisni nga terreni dhe
prekin me dorë çdo histori, duke qenë me njerëz dhe duke qenë pranë tyre, do t'ju bëj gazetar më të mirë. Edhe vox popet në rrugë janë super, janë nice. Më besoni, sepse edhe unë tërën e kam një sport, kështu që sepse ndodh që ti ke kontakt me përditshmërinë, me njerëz të thjeshtë, të cilët duan apo s'duan ndajnë diçka nga jeta e tyre për ty. Kështu që është eksperiencë shumë e mirë. Irini Hëmi të lam pa fjalë aty. Unë po mendoj tani ç'ti bën se e ke zakon. Ne tani të shfryem çik. Më thuaj. Po më çfarë këngë ti dedikoj kur ti ke kjo? Më mangela pa fjalë. Mund t'ia dedikosh edhe tani, se e kemi shumë mirë, shumë të mirë alkor. Tu me në kuqe moj belë hol, ma bën me si, ma bën me dorë. Mjaft, mjaft. Shumë, shumë e bukur. Më kënaqe, më kënaqe shumë. Jo, ne kemi, ne kam ndryshe, më kënaqe, vjen këtu lart. Shumë e bukur. E kam me zë kokë, kam me zë kokë. Alma, të falenderojmë shumë që ishe me ne në radio dhe ndave një pjesë të jetës tënde nga eksperienca e punës dhe gjithçka tjetër. Të urojmë shumë suksese në çdo gjë që ti bën dhe me gjithë pasionin që ke. Urojmë që binjakëve të tu, domethënë të plotësojnë të gjitha dëshirat, edhe pse Irini do të thoshte nëse ke ndërmend. Po, fundi. Se e kishte bërë të pyetjen. E kisha bërë të keqen, po harruam. Ke ndërmend ta provosh prap mendsinë me? Ë? Jo, me Irini do ta doja shumë një vajzë në fakt. Me qef do ta kisha shumë një vajzë, do ta doja një vajzë shumë. Por jo më tani. Do jam dedikuar e fokusuar tek binjakëve. Ti edukoj mirë se janë kohë të vështira me gjitha këto që po dëgjojmë. Ndërkohë ja vën tjetër Alma prap. Ah, no. Se do të kurrë. E ku tani po erdhi o Irini, por mirë se të vi. Ne jemi shumë të sigurt ta të treja ne, që djemtë tu do të jenë djem shumë të mirë dhe do jenë djem që i respektojnë vajzat dhe dëshirat e tyre kur të rriten. Kjo është dëshira një prindi, Jonida. Faleminderit shumë Alma. Faleminderit shumë, ju ishte shumë kënaqësi të isha me ju. Ne do të shkëputemi tani sepse sigurisht kemi ardhur në fund të programit. Dhe juftojmë takimin të ejten që vjen. Shifni javën tjetër. Unë shijova pa fund këtë intervistë. Alma më ke dhënë emocione shumë të forta, kështu që të falenderoj edhe një herë. Faleminderit ju. Po mendoj çfarë këngë ti bëj dedikim tani me klip. Jam në Tiranë. Me klip jemi në ejten tjetër. Dëgjojmë në ejten tjetër. Kalofshi mirë. Ciao ciao.